Shpresuan se brenda pakohe banesat e shkatruara nga tërmeti do të rindërtoheshin, por kjo nuk ka ndodhur as 3 muaj më vonë. Për shtëpitë nuk na kanë thënë gjë. Kan ardhur, tratoeri kanë fotografuar dhe nuk na kanë thënë gjë. Unë jam grua pa burrë, ku do vetë të rri? Pas tërmetit me pasoja shkatrimtare, rreth 20 familje të fshatit Floq në Korç, vijojnë ende të strehohen në ambientet e shkollës nëntëvjeçare në kushte tepër të vështira. Me vështirësi e përballoj, jam veti 6 pjesor, 2 fëmijë flenë jashtë, se kena baktit, një pjesë e murit ka ra, e dhomësime, o gjaku shpisë u këpucë se më dëmëtoj, kam ne 2 javë, kam ne me mjekime këtu në shkollë. Jena të mërzit, aty ku jemi gati të kalim në depresion. Kështu si jetohet, duam një përgjigje sa më shpejt nga shteti. Pas një mundësi tjetër strehimi dhe në prag të dimrit, banorët thonë se nuk do t'i braktisin ambientet e shkollës, pavarësisht kushteve të rënda aty. Po vinë, shikojnë, në të thonë do t'i bajnë, po se sa do të plësojt kjo, ku di me, këto do rrim, ku do e të rrisë, kam kur junë, i kam ta pra shpit. Shtëpia to në gjendë, ndodhe në gjendjen që ka rënë tërmeti që në fillim. As kanë ardhur, as kanë dërmend që të vinë. Është dërmuar fare. Të vinë të bëhet, në thonë. Kur të bëhet, këtu më një shtator, vjen dimri. Në fshatin Floq ka nisur ndërtimi 5 banesave më të dëmtuara, ndërsa banorët mbeten në pritje me shpresën se rikonstruksioni do të përfundojë përpara dimrit.